الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falenderojm të madhin Zot me falënderimet më të plota dhe më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. Ti je më i madhi falës. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Xhelle Xhelalu, Zoti i qejve dhe i tokës, krijuesi i vërtet. Nuk ka të adhuruar që të meritoj adhurimin tjetër përveç ti, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dëshmojmë se i dashuri unë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe dërguar i Allahu xhelleshanuhu. O Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet tona, atij familjes tij, shokëve tij. Dhe o Zot, fali dhe mëshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët e drejtë dhe të sinqertë që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. I madhi Zot Allahu xhelle xhelaluhu i dërgoi profetët dhe pajisi ata me udhëzimin dhe me faktet dhe argumentet që vërtetojnë vërtetësinë asaj që i shpalli Zoti xhelleshanuhu. Vërtetojnë se me të vërtetë janë prej të madhit Allahu xhelleshanuhu atij që don të mirën udhëzimin dhe orientimin e njerëzimit. Në popullin ku ishte përhapur magjia, Allahu xhelleshanuhu dërgoi Musain alayhi salam. E i pajisi ati përveç udhëzimit dhe orientimit edhe fakte dhe argumente fe elka asahu fe idhahi e thuebanu mubin. Në momentin që e hidhë të shkopin bastunin e ti Musaj a.s. në sytë të gjithve qartazi dhe haptazi u kthente pra dhe u bënte gjarpër. Deri në momentin që përballen me magjistarët më të mëdhenj dhe triumfon fjala dhe mrekullia e Allahut xhaleshanu ndaj asaj që ishte mashtrim dhe ishte trillim, pra që ishte magji dhe që ishte diçka e devijuar. E Allahu xhaleshanu gjithashtu i dha dhe argumente të tjera plot Musait alayhis salam dhe ishte edhe dora të cilën e fuste pra e fuste në robën e ti dhe nëzirë të barë dritë me lejën Allahu Gjeleshanuhu, wa ekhri gjiedehu, wa ekhra gjiedehu, fe idhahi e bejda. E këto dëgjitha këto argumente ishin në rallë të parë që dëbindin ata të cilët ishin të zotët e kësaj dije, pra që gjithçka që vjen prej Allahu Gjeleshanu është mbi çdo gjë tjetër, dhe se me Musain a.s. është e vërteta dhe është orientimi i Zotit, dhe se tek i madhi Zot duhet që njerëzit të orientohen dhe të kthehen. Isain a.s. paqja e Zotit qof me të. Allahu Gjeleshanu e dërgojnë në popullin e ti, në popullin e ti dija ose qështja dominuse dhe e përhapur në atë kohë ishte, ose qështja me cilën mereshin njerëzit më stepërmi pra, dhe ishte qështja më më zë, ishte qështja e mjekësis. E Allahu Gjelle Gjelalu i dha disa argumente përveç orientimeve dhe urzime dhe udhëzimeve. Argumente me të cilat i bindi dhe Zotët e dijes dhe i bindi njerëzit që e vërteta është vetëm tek profeti i Zotit dhe vetëm tek Allahu Gjeleshanu tek shpallja hynore. Pra ndaj do të gjesh Kur'anin famlart, kur Zotit Gjeleshanu me argumentet e qarta i mundëson Isait a.s. që të sfidoj dhe gjithë mjekësine dhe të sfidoj gjithë zotët e dijes dhe të nëzisit dhe të rasit dhe të ftojt zotët e mendjes për t'i kimadhi zot. Wa uhjil me muta bi idhni Allah, e me lejnë Allahu Gjeleshanu a i njallit vdekurin.
وأخرج من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. Gjithashtu ai nga balta krijonte pra bënte diçka si zog dhe me lejen e Allahut xhaleshanu i frynte dhe ajo ngjalle dhe bëi zog. Gjëra të cilat i pan dhe i dëshmuan njerëzit e asaj kohe, ata të cilët ishin besimtar, por më së tepërmi edhe ata të cilët ishin mohues. E argumentet pra ishin të qarta dhe të sakta dhe faktet pa kontestueshme. E kështu me rall dhe gjithë profetet, ndërsa profetit Muhammed, paqja e Zotit qofë me të, Allahu Gjeleshanuhu nuk e dërgoj të kënjë popull, por e dërgoj për mbarë njërzin, nuk e dërgoj vetëm të kënjë popull, pra të kënjë i ti, a ishte mesajji i fundit, ishte shpallja e fundit hynore, pra ndaj Allahu Gjeleshanuhu e dërgoj për mbarë njërzin, në librin edhe në dërgesën e Muhammedit alayhi salatu wassalam do të gjesh fakte për ata cilët janë zotët e mjekësisë, jep Zoti argumente për mjekët. Ata cilët janë të lidhur me astronomin ose me dije të tjera, me shkencat të tjera, jep Allahu xhaleshanu argumente. Me fizikën edhe me kimin jep Allahu xhaleshanu argumente. Gjithashtu ka dhënë mrekulli për profetin alayhi salatu wassalam për të gjitha fushat pothuajse, madje edhe në fushën e linguistikës ose për ata cilët ishin orator dhe zotët e gjuhës, Allahu xhaleshanu i dha pra argumente me anë profetit alayhi salatu wassalam. Dhe nga të gjithë mrekullit me cilat i pajisi Allahu xhaleshanuhu profetin alayhi salatu wassalam, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, siç janë të gjithë të një mendimi unanim të gjithë dietarët e Islamit, më e madhja ndë gjithë mrekullit dhe ajo që do të jetë pra deri në ditën e fundit dhe do të jetë gjallë dhe e freskët është Kur'ani famlar. Midis gjithë mrekullive, jo vetëm çarja e hënës, as shtimi i ushqimit dhe as pra të gjithë mrekullit që i ka dhënë Allahu Gjeleshanu profetit alayhi salatu wassalam, por më e madhja prej tyre komplet dhe gjitha dhe ato ishte Kur'ani famlar, siç thonë pra njerëzit e dishëm. Ky është libri që ndikon edhe mbush zemrat edhe shpirtrat me energji pozitive. Ky është libri i cili ndriçon mendjet. Ky është libri që prek jo vetëm arabin, por edhe jo arabin, ja prek dhe ja lëviz shpirtin edhe zemrën, që ndryshon jetët dhe zbut ngurcimin e zemrës dhe zgjeron ngushtimin e krahërorit. Libri që edhe pse ka mbi 1400 vjet, i cili është shpallur prej Allahut xhaleshanuhu, edhe sot kur e lexojnë ato e lexon nga njeriu që ka nivelin më të lartë arsimor deri tek ai i cili ka më pak arsim, të gjithë shtresat me radhë lexojnë dhe gjejnë vetveten e tyre dhe e gjejnë atë të gjallë, real, e gjejnë atë pra aktual dhe e gjejnë më të freskët se kur. Ky është libri Allahut xhaleshanuhu. Prandaj madhi Zot Kur'anin famlar, kur mushrikët ose i dhujtarët i kërkuan argumente dhe qarta profetit alayhi salatu wassalam, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, dhe i than wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi, sikur të kishin zbrit disa argumente prej Zotit tek ky njeri, pra tek Muhamedi alayhi salatu wassalam. Allahu xhaleshanuhu pas këtyre ajeteve dhe pas këtyre kërkesave i zbriti qartazi dhe i tha: "Awalam yakfihim anna anzalna alayka al-kitab yutla alayhim", a nuk ju mjafton atyre si argument që neve o Muhammed ta zbritëm ty Kur'anin dhe ato e lexojnë? A nuk mjafton si argument edhe si fakt edhe si mrekulli Kur'ani, të cilin e zbriti dhe e shpalli Allahu xhaleshanuhu dhe ato e lexojnë? Allahu xhalle xhelaluhu i tregon profetit alayhi salatu wassalam për vlerën e këtij libri të madh, për këtë libër të cilin na e zbriti ne, që ne të jetojmë, ta lexojmë, ta mësojmë edhe ta praktikojmë këtë libër me lejen e Allahut xhaleshanu. Sa aty është udhëzimi, aty është orientimi, aty është shpëtimi, aty është bukuria, aty është lumturia, ëmbëlsia e kësaj jete dhe jetës tjetër. Allahu xhalle xhelaluhu i thot: "Wa innahu ladhikrul laka wa liqaumika fasawfa tusalun." E me të vërtet, ai Kur'ani është dhikër për ty dhe për popullin tënd. Është famë, është emër, është pozitë për ty o Muhammed dhe për popullin tënd. Është libri i cili ngren jo vetëm individin, por ngren popujt të tërë. Fesaufetus elune, ju do të pyetani, a e lexuat?
a e pranut, a e besut, a e msut, a e praktikut librin e Allahut Gjelle Gjelaluhu. Madje i lavdëroj ata të cilët e mësojnë librin e Allahut Gjeleshanu shpalljen hyjnore dhe tha qartë azin Kur'anin famlart belhue ajatum bejinatun fi kulubi ledhine utul ilm. Me të vërtet Kur'ani është ajetet të qarta, versetet të qarta që qëndrojnë në zemrat e atyre që Zoti u ka dhënë dijen. Pra ai i cili ka Kur'anin quhet njeri që i ka dhënë dije Allahu Xhelle Xhelaluhu. E ka ngrit Zoti atë cilin ka ajetet e Kur'anit edhe suret e Kur'anit në zemrën dhe në shpirtin e tij, në mendjen e tij. Ai i cili mëson Kur'anin, ai i cili mëson të tjerëve Kur'anin, ai i cili përpiqet që ta lexojë Kur'anin, ai që nuk i kaloi ditët edhe netët pa e shfletuar librin e Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe mundohet të kuptohet se çfarë i ka zbrit i madhi Zot në këtë Kur'an, pra e ta vejat e më praktik. Madje na tregoj në madhështin e fjales ti dhe shpalljes hynore dhe tha leu enzelna hadhe l'Quran ala gjebeli lera ejtehu khashi ammute sadi amin khashjet illa. Si kur ky Kur'an që i zbriti njërzimin të kishte zbritur për ndonjë mal ose për ndonjë kodër, do të shifje malin këtë krijes kaq të fort edhe kaq të bëshme, do të shifje të strukur dhe të thërmura dhe të coptuar nga frika prej Allahu Gjeleshanu dhe nga pesha e kësaj shpallje hyjnore dhe kësaj fjale, nga pesha e madhe dhe pozita e madhe që ka ajo, edhe për nga madhështia që ka kjo fjalë, pra fjala e Allahut Xhelleshanuhu. Wa tilka lamthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Dhe këto shembuj nuk janë kot, nuk janë thjesht sa me kalu radhën, edhe nuk janë thjesht zene sikur ose sikur kështu sikur ashtu, edhe njerëzit përfiturojnë atë, imagjinojnë kot, por do të ishte me të vërtetë ajo që thot Allahu Xhelleshanuhu. Nuk ka si të jetë ndryshe, sikur të ndodhte ashtu, pra thot Allahu Xhelleshanuhu kështu do të ishte. E pra, këto janë shembujt që Zoti i jep për njerëzit, që njerëzit të mendojnë, pra edhe t'i therrasin mendjes me lejen e Allahut Xhelaluhu. Profeti alayhi salatu wasalam, paqja e Zotit qoftë me të, tregoi vlerën e leximit Kur'anit dhe vlerën e përkushtimit ndaj leximit dhe mësimit Kur'anit. Dhe neve na than hadithin e qartë dhe të saktë: Innal ladhi yaqra'ul Qur'ana wa huwa mahirun fi tilawatihi ose fi qira'atihi ma'as safarati al-kiram al-barara. Ai i cili e lexon Kur'anin, ai i cili e lexon Kur'anin, ai i cili e këndon Kur'anin fjalën e Allahut Xhelaluhu dhe është i talentuar në leximin dhe në këndimin e Kur'anit, ky ku është ky, çfarë pozite ka ky? Çfarë ka për kët? Çfarë ka përgatitur Allahu Xhelaluhu për kët? Çfarë thotë i Madhi Zot për kët? Ky thot me asefet il kiram il berere, është ngrad thot me ejnë gjujt e nderuar të Allahu Xhelaluhu. Imaginoj atë cilin është i talentum leximin e Kuranit dhe është shumë i thelluar në mendimet edhe në kuptimet e Kuranit famlart edhe në mësimin e ti. Imaginoj e që ai është ngradën e engjujve dhe është bashkë me engjujt e lexon Kuranin si që lexojnë engjujt e Allahu Xhelaluhu. Ndërsa ai i cili, thot profeti alayhi salatu wasalam, e lexon fjalën e Allahut Kur'anin, dhe ai ka vështirësi, ky ka dy shpërblime, nuk mund dali ky pa gjë. Sa ai i cili futet librin e Allahut Xhelaluhu kur nuk del pa gjë. Ai i cili pra ka vështirësi ka dy shpërblime, një shpërblim për leximin edhe një shpërblim për vështirësinë. E mirësia e Allahut Xhelaluhu është pafund, e Allahu pra është i gjerë dhe është shumë i mirë me robët e tij. Siç transmetohet profeti alayhi salatu wasalam, një dit ul pran Ubej ibn Kabit. Ubej ibn Kabi ka qenë një nga njerëzit që e këndon të më bukur Kur'anin famlart. Ka qenë një nga shokët e profetit alayhi salatu wasalam, i cili ishte nga më të përkushtuarit me fjalën e Allahut, ishte nga hafizat më të mirë, ishte nga njerëzit më korrekt në leximin edhe në përkushtimin ndaj fjalës Allahut Xhelaluhu. E profeti alayhi salatu wasalam i ulet afër Ubej ibn Kabit dhe i thotë: "O Ubej, o Ubej, një gjovla ime dhe motra ime." I thot: "O Ubej, Allahu Xhelaluhu më ka urdhru mu që unë të të lexoj ty surën Bejjina. Allahu Xhelaluhu më ka urdhru mu që unë të të lexoj ty surën Bejjina. Kush e ka urdhru? E ka urdhru Allahu Xhelaluhu. Kë ka urdhru? Ka urdhru profetin e ti alayhi salatu wasalam. Për çfarë? Ubej ibn Kabit me i lexu një sure nga Kurani e cila nuk është as një faqe, jo 3 çerek faqe.
i thot Ubej ibn Kabi, i cili shtangun vend. Nga kjo deklarate profetit alayhi salatu selam i thot, ja Rasul Allah, o i dërguari Allahut, o i dërguari Allahut thot, a më zval thot, më ka përmen mu Allahu Gjeleshanu, apo thale dzoja dikujt për besimtarve dhe ti më zgjodhe mu e i dërgumi Allahut. Jo, thot profeti alayhi salatu selam, ka përmen ty Allahu Gjeleshanu. E Ubej ibn Kabi nuk pati gjë tjetër, vetëm se i rodhën syt, nuk e mblodhi dot vetë vetën e ti, e ka përmen Allahu Gjeleshanu si për shtatë qeve, dhe i thot profetit alayhi salatu selam, krijesës më të bukur edhe më të mirë, edhe më të pastë Kur'an Ubej ibn Kabit, i madhi Zot Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ubej ibn Kabi, o vlezër dhe o motra, nuk ishte as si Khalid ibn Walid, i cili shquhej për strategji dhe për trimri. As nuk është përmendur nga dietarët edhe në librat islam si Ebu Hurere, që kishte transmetuar shumë hadithe nga profeti alayhi salatu wassalam. As nuk ishte përmendur si Abdullah ibn Amri, që regjistrohet hadithin e profetit alayhi salatu wassalam. As nuk ishte përmendur si Uthmani, që jepte sadaka pa fund. As nuk krahasoi as me Ebu Bekrin, as me Omerin dhe as me Aliun radiallahu anhum, Zoti qoftë i kënaqur me ta. Dhe as nuk ishte përmendur si Enesi në shërbimin ndaj profetit alayhi salatu wassalam. Megjithatë, për kushtimi ndaj librit Allahu Xheleshanuhu, e boni që Zoti ta përzgjedhë dhe ta përmendi mbi shtatë qetë Ubej ibn Kabin. E Ubej ibn Kabi qan edhe i rrjedhin lotët për këtë fak kaq madh, se ju ka përmend emri tek Allahu Xheleshanuhu. E si të mos i mbushen syt me lot, me të përmend Allahu Xheleshanuhu. A e shikon vllai im se sa i ngren Allahu Xheleshanuhu lexuesit e Kuranit, mësuesit dhe nxënësit e tij, ata të cilët përkujdesen për fjalën e Allahu Xheleshanuhu. Profeti alayhi salatu wassalam thot, zbukurojeni zërat e juaj me leximin e Kuranit. A ke lexuar ndonjëherë Kur'an? A ke mësuar ndonjë sure Kur'an? Apo ke ngel vetëm në ven aty, ke kaq kohë që falesh edhe nuk di një sure Kur'an? Apo nuk di 2, apo nuk di 10 sure? Sa sure di nga Kur'ani famlart? Sa ke mësuar nga fjala Allahu Xheleshanu, e cila është mirësi që ta pastrosh edhe shpirtin edhe gjoksin, edhe ta bëj jetën edhe më të bukur akoma, edhe të fut mbarsin në shpinë tate, fut mbarsin në familje, familjen ta, të fut mbarësi ke fëmijët e tuaj. Sa sure ke mësuar nga Kurani famlar? Sa ajete ke lexuar për Allahun Xheleshanuhu? Sa ditë ke nejt me lexuar Kur'an dhe a qëndron çdo ditë me lexuar fjalën e Allahut Xheleshanuhu? Sa orë kalon nëpër kafene? Sa orë kalon nëpër internet? Sa orë kalon duke lexuar ai gazet apo ai gjë tjetër? Sa orë lexo pra Kur'an në ditë dhe sa merresh me fjalën e Allahut Xheleshanu? Atë kalo dita pa e lexuar një ajet ose një faqe nga libri i të madhi i Zot. Un jam i bindur, jam i bindur se nëse do të vijë një mesazh nga i miku jot i ngushtë ose robi jot i dashur dhe i shtrenjtë, do të vijë nga larg dhe nuk do ishte në gjuhën shqipe, po do të vijë me një gjuhë tjetër, e do të vijë zarfi, do e merrshe me shumë kujdes, do e hapshe, nuk e kuptokam, do mundohesh ta lexosh megjithëse se kupton se masë kupton ai fjalë, do shkosh direkt tek ai që mund ta kuptojë, do ta përkthej ty se çfarë thot miku jot i shtrenjtë dhe i ngushtë, ndërsa librin e Allahut Xheleshanu e kemi lënë mas dore, e kemi lënë aty mas shpine, edhe asi moment nuk merremi me pasë çana thot neve i madhi Zot në Kur'anin famlar. Lart, qa të thot ty Allahu Xheleshanu, edhe qfar drejtohet ty Allahu Xheleshanu në këtë libër të madhë, qfar do me thonë se për ty edhe për mu e zbriti për gjithë njerëzin, nuk e zbriti për tjerët edhe ti e jashtë. Këti pra, këti libri hynore dhe kësaj shpallje ka ishtë madhë, zbukurojeni zërin tuaj me leximin e Kur'anit. Pse duhet me zbukuru zërin me leximin e Kur'anit? Thot profeti alayhi salatu wassalam në një hadith tjetër, Allahu Xheleshanuhu, Allahu Xheleshanuhu e dëgjon thot leximin e besimtarit të Kur'anit famlar me vëmendje të madhe, edhe i pëlqen shumë në momentin që besimtari lexon fjalën e Allahu Xheleshanuhu. A keni pa thot profeti alayhi salatu wassalam se si e dëgjon dikush prej jush thot
atë gjën e ti të dëshiruar, thot ose atë melodinë e ti të dëshiruar, Allahu Gjeleshanuhu është akoma, thot, më i vëmendshëm, thot, edhe më i përkushtuar ndaj ati që lexon fjallën e ti pra Kur'anin, se sa dikush prej jush pra atë që i pëlqen prej melodive. Atëhere, ose prej fjallëve, atëhere, imagino, thot, zbukuroje një zërin me leximin e Kur'anit, se është duket një gjuhë Allahu Gjeleshanu drejt për s'drejti. Është duke u morë me ty, Allahu Gjeleshanu, ti e duke lexu Kur'an, ti maset duke diçka e vogël edhe thjesh, drejt për s'drejt i ke hynë vëmendjen e Allahu Gjelle Gjelalu, në momentin që e morë edhe shtvetove librin e të madhit Zot, Kur'anin famlar. Ka qenë profeti alayhi salatu wassalam, një dit duke hyrë për në xhami, doli nga shpia e tia, i ka pasur edhe derë që hyte drejt për s'drejt i në xhami, po doli nga dera tjetër që t'hyn nga dera e xhamis që hynin të gjithë njerëzit. Me të ishte e Bubekri dhe Omeri. E xhamia e profetit alayhi salatu wassalam nuk ishte si këto xhami tona, të cilat janë sofistikume dhe janë moderne edhe janë shumë, do me thonë, janë investu në të zoti, janë shpërblev gjithë kontribuzve, janë investu e janë kriju kushtet e gjitha. Ishte xhamia thjesht. Ishte xhamia thjesht, por nga ajo burote imani, burote drita, burote besimi, burote udhëzimi. Një pjesë e xhamis ishte emulume, pra ndërsa një pjesë ishte e pamulume. Dhe ai i cili ulte te pjesa e pamulume, u nigjote edhe deri nga jashtë xhamis kur lexote diçka nga Kurani. E kur përvite profeti alayhi salatu wasalam për në xhami, mbrapa murit dëgjon dikë që lexonte shumë bukur Kur'an. Ibnu Ummi Abd e ka pas emrin. Radiallahu anhu, Zoti qofti knaqur me të. E lexote Kur'anin me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër, me një bukuri të madhe. E lexote Kur'anin me bukuri Ibni Ummi Abdi derisa ndalet profeti alayhi salatu wasalam shtang në vend bashkë me Bubekrin dhe Omerin. E dëgjon edhe knaqet dhe i thot atyre pra që ishin pranishëm shokëve tij, i thot: "Ai i cili thot don që ta lexoj Kur'anin të freskët, edhe të pastër, edhe të bukur, edhe të ëmbël, siç e ka zbrit Allahu Xheleshanu, le ta këndoj siç e këndon Ibni Ummi Abdi thot Kur'anin, fjalën e Allahu Xheleshanu." Dhe qëndrun aty mbrapa murit duke nigju. Ai vazhdonte duke lexu Kur'an dhe këto kënaqeshin duke nigju fjalën e Allahu Xheleshanu me aq bukuri dhe ëmbëlsi sa e këndonte Ibni Ummi Abdi. Në momentin që mbaroi fjalën e Allahu Xheleshanu së lexuari, aq sa kishte bën jetë me lexu, mbasi i parashtroi Allahu Xheleshanu fjalën e vet, Ibn Ummi Abdi filloi t'i parashtroi Allahu Xheleshanu fjalët e vet ai si njeri dhe fillon t'i lutet Zotit: "O Zot, ja Rabbi, o Zot," lutjet ngjiteshin njëra pas tjetrës tek Allahu Xheleshanu. I nigjote profeti alayhi salatu wasalam dhe i thoshte këtyre shokëve të vet, i thoshte: Let thot se do t'i digjohet, let ingrej pra lutjet edhe dëshirat të Allahu Gjeleshanu, se do t'i përgjigjet Allahu Gjelaluhu lutjeve edhe dëshirave të Ibni Ummi Abdit dhe kujdo tjetër që zbukuron zërin e ti dhe për kujdeset ndaj leximit të fjales Allahut Gjeleshanu. Profeti alayhi salatu wasalam neve në hadith vërtet në thot: ditën e gjykimit, ditën e kiametit, do t'i thuhet, ju kalu li sahibi l'Kur'an, do t'i thuhet ati që është përkujdes për Kur'anin dhe ka qenë i përkushtuar ndaj ti, i kora warka, ledzo edhe në gjitu, se për çdo ajet që do të ledzosh nga fjala e Allahu Xheleshanu, për çdo verset, do të ngrihesh një grad në xhenet. E deri kur të mbarojnë gjitha ajetet që njeriu di për mençë, atëherë do t'i thuhet: kjo është grada jote dhe ky do t'jetë vend banimi yt në xhenet. E grada me gradën, imagjino se sa lart janë, nuk janë kshu hype nga kati i parë në katë dytë, po janë vite larg, pra lart e më lart derisa rritet edhe mirësia dhe bukuria e xhenetit, pra duke u rrit gradët me lejen e Allahut Xheleshanu. Ndërsa në hadith tjetër thot: Iqra'ul Qur'an fa innahu yati shafian li ashabihi yawm al-qiyamah. Lexojeni Kur'anin, përkushtoheni leximin edhe në kuptimin e Kur'anit, në praktikimin e Kur'anit, se me të vërtet Kur'ani vjen ndërmjetësues përpara Allahut Xheleshanu për lexuesit e ti me lejnë Allahu Gjelle Gjelalu. E lusë Allahu të na falit, të mshiroj, amin.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Në ditën e madhe, ditën e kiametit, ditën e gjykimit, gjithë se cili do të qëndroj për para Zotit ti, për para Allahu Gjeleshanu të gjithë mëshirëshmit, të madhërishmit, fuqiplotit, ati që ka sundimin asaj ditë edhe as kusht tjetër nuk ka sundim në ditë. Qëndrojnë gjithë njerëzit për të dhënë llogari për para Allahu Gjeleshanu e lumë për atë cilin do t'i ketë veprat e mira më shumë se sa veprat e liga. E në ditën që do dalim për para Allahu Gjelle Gjelalu unë neve nga tregoni madhi Zot në Kur'anin famlartë se ka disa besimtar ose një pjesë e besimtarve që në momentin që dalin për para Allahu Gjelle Gjelalu hu puna e tyre nuk është mirë, ato balafaqohen me një ankes shumë të fort nga dikush që është shumë i fort e dikush që është shumë i fort, me një ankes shumë të fort për Kur'anin famlartë nga profeti alayhi salatu wassalam, njeriu më i madh dhe njeriu më i dashur i Allahut për tek Rabbul Alamin, tek Allahu xhalla xjalaluhu. Kush është kjo ankesë vllajime dhe motra ime? Wa qala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an manjura. Ankohet profeti alayhi salatu wassalam tek i madhi Zot dhe thot: "O Zoti im, populli im e lan pas dore Kur'anin famlar." O, Zoti im, populli im e lanë mazdore Kur'anin famlartë. Janë kohët pra profeti alayhi salatu wassalam, Allahu xhalla xjalaluhu. Ku jemi ne me Kur'anin? A kemi punu me fjalën e Allahu xhalla xjalaluhu apo e kemi lanë mazdore? A ke bën mend që me dal faqebar për para Allahu xhalla xjalaluhu apo do dalësh për para Zotit edhe të kesh për ball ankesën e profetit alayhi salatu wassalam? Nuk është mirë. Nuk është mirë edhe shumë e rëndë që dalësh për para Zotit me ankesën e dërguarit alayhi salatu wassalam kundra teje. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasita aw kadhalika al-yawma tunsa. E ata të cilët i kthejnë shpinën edhe largohen, thot Allahu xhaleshanu, nga përmendja ime, për ata do të ketë një jetë të zymt dhe ditën e gjykimit do të ringjallen, do të ringjallen këto njerëz. Si do të ringjallen? Do të ringjallen të verbër. Thot Abdullah ibn Abasi, dhikri, përmendja ime që thot Allahu xhaleshanu në këtë ajet, e ka pas fjalën Allahu xhaleshanu për Kur'anin. Pra kush i kthen shpinën Kur'anit edhe kush lën Kur'anin, ai ditën e gjykimit, përveç sa jetë që jeton një jetë zymt edhe jetë keq, ai ditën e gjykimit do të ringjallet i verbër Zotit na ruajt. Tregohet një histori që ka ndodhur në kohët e fundit me një djalë i cili ishte besimtar i mirë, i cili ishte shumë i përkushtuar dhe zemrën dhe shpirtin e kishte të lidhme me Kur'anin famlar. E kishte zemrën plot me Kur'an, me Kur'an e kalote ditën e tij edhe natën e tij. Edhe gjatë kohës që hecte lexonte Kur'an, edhe gjatë kohës që rriten në xhami lexonte Kur'an, edhe kur hipte që më udhtu në avion ose në makinë lexonte Kur'an, në çdo moment ai lexonte Kur'an. E kishin pa shokët e vet edhe e tregonin pra si histori. Dhe i kishte bërë përshtypje për kushtimi i këtij njeriu që kishte me fjalën e Allahut xhaleshanu me Kur'anin famlar. Në një moment e sprovon Allahu xhaleshanu dhe pson aksident me makinë. Gjithë do vdesim i ditë. Kujt i vjen më përpara, kujt i vjen më mbrapa. Po puna është si do ta mbyllim jetën, edhe si do largohemi nga kjo jetë dhe si do dalim para Allahut xhaleshanu. E thot më marrin telefon, thot ishte një nga njerëzit e ngushti që të shkoj edhe ta shof se është spital. Edhe hyi, thot me të vërtetë, thot hyi edhe e gjej në gjendje shumë të rëndë. E gjej në gjendje shumë të rëndë. Nuk më zgënjeu, thot atë që kisha menduar e pash. Ai thot ishte duke thon fjalët e funit. Nuk ja kishte marr Allahu xhaleshanu gojën, megjithëse gjaku i rrithën nëpër trup edhe nga plagët e tij. Ai thot e kishte akoma zemrën dhe shpirtin të lidhme me Kur'anin. Deri sa thot un u afrova aty, dosha me përkujtu kur e dëgjova ai po lexonte Kur'an edhe në momentet e fundit. O an-najmi idha hawa. Lexonte fjalën e Allahu xhaleshanu, ma dalla sahibukum wa ma ghawa. O ma yantiqu anil hawa.
in huwa illa wahyun yuha wan najmi idha hawa. Pasha yllin betohet Allahu xhella xhelaluhu. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Me të vërtet, thot, as nuk ka humbur, thot, miku juaj për profetin alayhi salatu wassalam, dhe as nuk ka rëshkitur. O ma janë të kuani lëhëwa, a i nuk flet nga vetvetja e ti dhe nga epshi ti, in hua illa wahju juha, por kjo që po ledzone dhe po thot profeti Allahut pra fjala, është fjala Allahut Xheleshanu shpallje që i shpallet. I ledzot e këtë fjal, i ledzot e këtë fjal, edhe me këtë fjal e mbylli jetën. Ku jemi ne me leximin e Kur'anit? Neve të gjithëve do të na vi vdekja në një moment edhe të gjithë do largohemi nga kjo botë. Mos u hutoni. Mos u hutoni. Mos e harroni. Ta largoni nga menja të gjithë dhe vdesim. Qoftë erët apo vonë, gjithë secili do të vi momenti që e ka caktuar Allahu xhelleshanuhu. Vetëm i gjosht, diçka pra që duhet ta mendojmë, si do ta mbyllim jetën, me çfarë fjalësh do mbyllësh jetën? Çfarë do thush momentin e funit? Si do largohesh nga kjo jeta, do jesh mëkat apo në vepër të mirë? A do thush shahadetin apo do thush fjalën e Allahut, a do lexosh Kur'an? Çfarë do bësh në momentin pra që ti do largohesh nga kjo jetë? Vllajim, fjalën e Allahut xhelleshanuhu nuk duhet me elon mas dore. Duhet me u përkushtu me fjalën e të madhit Zot. E lusë Allahun xhelleshanuhu që neve na bëj për atyre cilët përkushtohen për fjalën e ti, pra për Kur'anin famlart. E lusë Allahun xhelle xhelaluhu që neve na mshiroj me anë këti Kur'ani. E lusë Allahun xhelle xhelaluhu që neve me anë këti Kur'anit na ndriçoj këtë jetë edhe jetën tjetër. Amin. Desha t'ju bëj edhe një lutje si vlezër dhe si motra për dikë që është kolegu jonë edhe vllai jonë, është imam xhamie dhe në moment që flasim neve tani është në spital dhe është në gjendje të rëndë. Na ka bën neve ftesë të gjithëve të afërmit e tij që neve të bëjmë një lutje që Allahu xhelleshanu ta shërojë. E në padyshim kjo është më e vogla që mund bëjmë për njëri tjetrin. E lutemi Allahu xhelleshanu, o Zot, shëroje vllain ton. O Zot, shëroje vllain ton që është i smur se ti je shëruesi. O Zot, ty të lutemi se ti je dëgjuesi dhe ti je shikuesi. Ti je ai i cili ke në dorë gjithçka, ti je ai i cili mund të ndrosh situatat, tek ti e presim mirësinë, tek ti e presim zgjidhjen. Edhe rrugdaljen nga çdo problem dhe nga çdo hall. O Zot, ty të lutemi na fal dhe na mëshiro neve. Amin. O Zot, ty të lutemi na fal, ne fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. E lus Allahun xhelle xhelalu t'ju japi mirësi pafund këtë jetë edhe në jetën tjetër. Amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.